Ndërhyrja e mjeteve dhe efektivave të policisë kufitare të Durrësit për të shpëtuar jetën një pushuesi, i cili kishte humbur kontrollin e pedalones në det, kanë nxjerrë në pa mungesën e masave për sigurinë e plazhit. Ngjarja ndodhi dje në mëngjes, kohë kur moti ishte i paqëndrueshëm dhe me erë. Në ato kushte, dalje e pushuesit në det me pedalone nuk duhet të kishte ndodhur. Pikërisht kjo thekson edhe më tepër nevojën e ndërtimit dhe vënjes në punë të strukturës dhe infrastrukturës për sigurinë e plazheve. Një gjë e tillë, në zbatim edhe të një vendimi të Këshillit të Ministrave, parashikon ndërtimin në tokë të kullave të vrejtimit dhe pajisjen e tyre me roje plazhi. Ndërkohë, në det duhen përcaktuar distancat nga bregu dhe thellësitë ndryshme me anë të flamurve dhe bovave sinjalizuese. Nga ana tjetër, në varësi të shpejtësisë së erës dhe forcës së dalgëve, në bregdet duhen vendosur edhe lajmërimet përkatëse sa i përket hyrjes në ujë dhe përdorimit të mjeteve detare të argëtimit. Të gjitha këto masa bëjnë që jeta e pushuesve në det të jetë më e sigurt. Por edhe tani, kur sezoni turistik ka nisur, pasi kemi hyrë në ditët e para të muajit qershor, pikërisht struktura dhe infrastruktura për sigurinë e plazheve mungon. Një vëzhgim i televizionit Adrianet përgjatë plazhit të Durrësit dëshmon qartë këtë mangësi. Diku duket një kull vërejtimi, ndonë se ende nuk është vënë në punë. Ndërkohë, masat e tjera mungojnë plotësisht, ashtu siç mungojnë edhe rojet e plazhit. Numri i pushuesve ka filluar të shtohet, por pavarësisht pritshmërive apo edhe sensibilizimit të opinionit dhe institucioneve private dhe publike për domosdoshmërinë e masave të sigurisë në plazhe, ato ende nuk duken thuajse në asnjë vend.